Biblioteka Kombëtare është rrethuar me shirit, foto dhe pankarta, si në një ngjarje krimi. Shoqëria civile ka përzgjedhur këtë formë për të protestuar para Bibliotekës Kombëtare, e cila u përmbyt nga rreshtjet e fundit. Përfaqësuesit e shoqërisë civile kanë kërkuar largimin e drejtoreshës Persida Aslani dhe hetim ndaj saj. Kjo është një vepër e pastër penale, është përdorim detyre, dhe çka është më e tmerrshme është heshtja e këtij shteti përballë vrasjes më të egër që mund t'i bëhet kombit shqiptar, ke dia. Unë i bëj thirrje prokurores përgjithshme Arta Markut të bëj detyrën e saj, mos ketë interesat e saj të vogla vetëm për të kaluar vetingun dhe të lënë një krim kaq të madh për kombin shqiptar të pahetuar dhe pandeshkuar. Se është gra e mirë, ajo mund të jetë gra e mirë, ambise e mirë, kuzhinier e mirë, studiuese e mirë. Pa ajo është e paaftë të drejtoj një kult dhe një tempull të dijes shqiptare siç është Biblioteka Kombëtare. Të largohet. Rion Kristo thotë se përmbytja e bibliotekës është një kryqëzat antikulturore. Krimi i Bibliotekës Kombëtare nuk është kaq i thjeshtë. Është një kryqëzat e tërë antikulturore. Institucioni dorëheqjes morale nuk ekziston. Ne kërkojmë që prokuroria të aktivizohet. Ndërkohë, po ju vënë dieni që dhe denoncimi është bërë. Bebia e shkrimtarit Mitrush Kutele thotë se kjo është një ngjarje dëshpëruese. Ajo kujton faktin se pasuria e teatrit ruhet këtu prej vitesh. Për atë që ka akoma fuqi të dëshpërohet, një herë zjarri, një herë uji, unë nuk e di se si mundet të vazhdoj të ekzistoj një bibliotek me emrin kombëtare në kushtet të tila. Në vitin 1927, babai tim ju konfiskua biblioteka, ishte vetëmja pasuri që e kishte dhe që mund të t'ja mernin. Dhe kjo bibliotek u përfshi në bibliotekën kombëtare. Kur u hoqë klauzola e konfiskimit të pasurisë, e Mitrush Kutelit, nëna shkoj dhe i kërkoj librat. Dhe librat i than, tani ne i kemi regjistruar aty, i kemi regjistruar dhe do t'i shfrytëzoj gjithë populli. Prandaj, ju lutemi të mos i merni dhe t'i lini në bibliotekë kombëtare, janë për të gjithë. Dhe nëna ime në vitin 1927 u tërhoq nga kjo kërkesë. Dhe në vitin 1992, kur ne kishim të drejtë të kërkonim të paktën librat me dedikime, ne nuk e bëm këtë gjë. Ne se bëm këtë sepse përsëri menduam, i kanë të gjithë, janë për të gjithë, t'i lexojnë të gjithë. I kemi parë herë mbas here të ekspozuar në për raste të ndryshme librat me dedikime të babait. Dhe çfarë ndodh tani? Ku shkon ai besimi ynë që kishim tek Biblioteka Kombëtare? Ndërkohë Biblioteka Kombëtare, dy ditë pas përmbytjeve të 23 qershorit, ka deklaruar se janë lagur 12.000 libra, kryesisht libra shkollor, botuar 15 vitet e fundit, lidhur me shkaqet e përmbytjes, sipas drejtoreshës Persida Aslani, pritet ekspertiza e specialistëve të drejtorisë të Institutit të Ndërtimit.